nuk është vetëm po gradeci, po në gjithë Shqipërinë, qoftë i keni ndjekur dhe me siguri i keni. Edhe LDG-ja dhe FRPD-ja kanë statutet e tyre. Ushtrojnë veprimtarinë si organizata partnere mbas statuteve të tyre. Për Jedhoj nuk është Partia Demokratike ajo që shpall garën për drejtuesit e këtyre dy organizatave, por janë vetë ata të cilët bazuar mbi statutin ndërmarrin veprimet e nevojshme. Një ditë më parë ka patur debate në Serim Plus e Rakon Dellës. Pse nuk jeni lejuar që të flisni në vendin tonë për çfarë ka ndodhur? Kjo është pyetje që duhet i bëhet kryetarit që drejtonte mbledhjen. Ne kemi dashur të diskutojmë brenda grupit parlamentar problemet që ne na shqetësojnë. Për fat keq spati mirëkuptim, mbledhja u mbyll në 5 minuta.